Një 36 vjeçar është arrestuar nga policia e Elbasanit në akuzën e shitjes së lëndëve narkotike në lokalin e tij dhe në zona të tjera të qytetit. Ndaj tij më herët, të cilit gjykata e Elbasanit kishte caktuar masën arrest me burg në vitin 2021, pasi u zbulua se shiste drogë në lokalin e tij në qytetin e Elbasanit. 36 vjeçari akuzohet për të njëjtën vepër penale në kuadër të një tjetër operacioni antidrog të koduar Rrjeti në qershor të këtij viti. Aksionet e efektivëve plundaj paligjshmërisë janë shtuar shumë kohë të fundit ku kërkohet të ndëshkohen shkelësit e ligjit sidomos për ato krime që konsiderohen të rënda. Madje operacioni Rrjeti ka qenë ndër më të suksesshmit ku shumë individ ranë në prangat e policisë dhe ndaj tyre ka nisur tani më gjyqi për veprat penale të kryera kryesisht në fushën e narkotikëve.